الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلندريمت لفدريمت أدريمت حمدي جوفتم الله عز وجل. Dërsa salavat dhe selamet e përzemërta i dërgojmë shëbëtyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, familjes të ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe rinditen e gjykimit, Allah në bëm për tyre, amin. Vëlezër të dashur besimtar, temat të cilën fillimisht dhe përkujtoja vetën time, pas të insha Allah dhe ju përkujtoj edhe juve, ka të bëj me njëtën tem që e biseduam, e diskutuam dhe e shtjelluam edhe mbrëmjen e kaluar, por nga rëndësia që e ka kjo tem, nevoja që ne të jemi vigilent kërshik kësaj teme, ne inshallah edhe sonte do të kushtojmë pra po të njëjtës tem, e që është pozita e falënderimit dhe dobit e ti pjesa e dytë. Vëllezër të dashur besimtar, Allahu i lartë madhërisëm neve në ka dhuruar shumë mirësi. Ai Allahu Gjelleshanuhu në ka dhuruar një khajr shumë të madhë. Mirë po, zemrat tona janë të hutuara dhe vetet tona janë të paditura krahas mirësive të Allahut Gjelleshanuhu për ne. Allahu Gjelleshanuhu në krijoj në formën më të bukur, në dhuroj shqisa, në mundësoj të dim e të kuptojmë, të njohim jetën tonë, të njohim sendet, pastaj përveç logikës me të cilën ne i njohim sendet, dalojmë të mirën dhe të keqen, dalojmë të dobishme dhe të dëmshme. Allahu Gjeleshanu nuk në lave të mkaq, por aj nga mëshira e ti për ne në dhuroj edhe libra, pra në shpalli libra. Në dërgoj pejgamber të Allahut Gjeleshanuhu, në udhëzoj pra në përmes librave dhe në përmes pejgamberve, në udhëzoj në rrugën e besimit të pastër islam, po ashtu në ndryqoj rrugën e udhëzimit të drejt, e në siguroj në përmes pejgamberve, shpalljeve, besimit, fes, në siguroj paqe, lumturi, harmoni e siguri. Allahu Gjeleshanuhu në shpesh në shumë ajete kuranore, në përmend neve këto mirësi dhe të tjera. Arsye vetme që Allahu në përmend këto mirësi është që ajë të në mësoj neve që ne të falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu. Në një ajet kuranor, Allahu Gjeleshanuhu në përmend mirësi të tia që në ka dhuruar neve, me të vetëmi qëllim që ne ta falenderojmë Allahun e lartë madhërishëm. Allahu thotë Kur'an, kema erselna fikum rasule minkum, ne kemi dërguar pejgamber nga ju, pra nga mesi i juaj të kju. Jetlu alikum ajatuna wa ju zekikum, ata pejgamberët juve u lexojnë argumentet tona, u lexojnë shenjat tona, u lexojnë faktet tona, pra që janë udhëzim për ju, që në përmes ndjekjes së pasimit të atyre udhëzimeve, ju do të jeni pra të shpërblirë, të lumtur, të përparuar, zhvilluar edhe në jetën e dynjas, po ashtu edhe në jetën e ahiretit. Wa yuzakkikum, po ashtu ju sjellin edhe fakte, argumente, metoda dhe mënyra në përmes të cilave ju mësojnë juve edhe që të pastroheni, pra të pastroni zemrën tuaj edhe të mbani edhe pastërtin, pra kuptimore që është pastërtia e zemrës duke filluar nga besimi dhe larguar mosbesimin, duke larguar besimin e shumë zotë, apo shirkun, duke e mbushur atë me dashuri, humanitet, pastaj tolerancë dhe duke larguar me gjimatsin, urejgjën, inatin e gjelozin. Wa yuallimu kumul kitabe wal hikme, po ashtu Allahu në përmes librave, shpalljeve të tia, dhe pejgamberve të ti, a ju amsoj juve pra librin, shpalljen,
po ashtu edhe urtësin, wa ju allimukum ma lem të kunu, ta alemu, dhe Allah është a i cili u amësoj juve atë që ju nuk e dinin. Pra të gjitha këto mirësi, i përmend Allahu i lartë madhërishëm, me të vetmin qëllim që neve të na mësoj të falenderojmë Allahun e lartë madhërishëm. Në një ajet tjetër kuranor, Allahu Gjeleshanu në drejtojë dhe në thotë kështu. Ja jo lëdhina amenu, kulu min tajjibati ma rëzëk në kum, u ashkuru lilla, o ju të cilët keni besuar, hani e pini nga qësht nga sendet e mira që Allahu i ka krijuar dhe va ka bërë rëzk juve. E këto të mira që në ka bërë rëzk neve, të ham të pim dhe shumë mirësit e tjera, për qëfar? U ashkuru lilla, për atë falenderonja Allahun e lartë madhërishëm, in kuntum i jahu të abudun, nëse ju e adhuroni vetëm Allahun Gjeleshanuhu, atëherë pra falenderonja Allahun për mirësit e tia që ai ju a ka dhenë. Lezër të dashur, Allahu Gjeleshanuhu na fali forcë edhe shëndet. Ai Allahu Gjeleshanuhu në nështroj për ne, gjithë shka ka në tokë edhe në qilë, i ka krijuar për ne, i nështroj për ne që ne t'i shfrytëzojmë ato. Edhe të gjitha këto, krijesat e tia Zoti, i ka krijuar dhe i ka nështruar për ne, me një qëllim që ne ta falenderojmë Allahun Gjeleshanu. Pra a e shifni se sa është e rëndësishme falenderimin dhe Allahun Gjeleshanu dhe sa shumë ne duhet të jemi mirë njohës ndaj Allahu dhe falenderus ndaj ti. Allahun Gjeleshanu thët kështu. Elem ne gjë alil arda mi hada, a nuk ja u bëm juve tokën pra shtroj të shesht që ju të mund të jetoni në të punoni dhe të përshtatshme për jetën tuaj. Wal gjibale autada, i bëm kodrat shtylla të saja. Wal lejle libasa, e bëm natën mbulim për ju, pra terët. Wa gjaalna në nëhera me asha, po ashtu e bëm ditën, pra të me drit, që ju të jeni të jetoni, pra të jetë më e gjallërueshme. Wa benejna faukakum seb'an shidada dhe kryuam mbi ju 7 katë qiej pra të fuqishme dhe të forta. Wa gjaalna sirajën wa haja, e kemi bërë pra delin si një lam e cila shëndrit. Wa enzelna min el muqësirati ma en thëgjaja dhe kemi zbritur nga rret ma en thëgjaja uj pra të bolshëm. Linuk rrgjë bihi habben u e nebata, po ashtu aj ujti ujit pra të mbjellurat tuaja, drithrat dhe bimet që ju ti konsumoni ato. Wa gjennatin elfafa edhe kemi krijuar për ju kopshte të begata pra me pemë, perime dhe frute të ndryshme. Pra gjithë këto mirësi që i përmend Allah, që ne i shfrytëzojmë në çdo milisekond, dhe në çdo milimetër në jetën tonë, edhe natën, edhe ditën, edhe diellin, edhe shiun, edhe të gjitha këto. Të gjitha këto na ka dhëruar Allahu dhe na i përmend ai neve me të vetmin qëllim që ne ta falenderojmë Allahun e lartëmadhërishëm. Për atë ne duhet të meditojmë në këto mirësi të Allahut. Ne duhet të analizojmë këto mirësi të Allahut xhelleshanuhu dhe ne ta falenderojmë Allahun për këto mirësi të cilat ne i shfrytëzojmë në çdo moment të jetës tonë. Në një ajet tjetër kuranor, Allahu i lartëmadhërishëm, o vëllezër të dashur, duke na përmendur mirësitë e tij për ne, pra me vetmin qëllim që ne ta falenderojmë Allahun xhelleshanu, ai thot kështu. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ai Allahu është i cili krijoi për ju tokën dhe qiejin. Wa anzala min as-samai ma'an, po ashtu ai Allahu zbriti nga qielli ujë, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, pastaj nxjerr për ju drithra, po ashtu pemë perime për ju, pra rrezik për ju. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِ, po ashtu e nështroj edhe anien për ju pra që të lundroj në det me urdrin Allahu Gjeleshanuhu. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارِ, po ashtu edhe lumejt i nështroj për ju. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ, po ashtu nështroj për ju edhe djelin, edhe
hënën të cilat nuk ndalin asnjëherë lëvizin gjithmonë dhe si pasoj lëvizjes së tyre ndodhin edhe ndryshimet pra estinve e kështu me radhë. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ Për ju Allahu Gjellëshanu e nënshtroj natën edhe ditën. وَأَتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ Dhe Allahu ua jep juve gjithçka çfarë ju i kërkoni dhe e lutni atë. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا E sigur ju të merrni ti numëroni, vetëm ti numëroni mirësitë Allahu Gjellëshanu, nuk do të kishit patur mundësi ti numëroni. Pra nuk ka numra të cilat ju do të kishin mundur ti numëroni mirësitë Allahut. Innal insana ladhalumun kaffar, mirë po vërtet njeriu është i padrejt edhe mohues, pra nuk është falendërues. Nga këto ajete vëllezër, neve na bëhet e qartë se ne duhet apo obligohemi me falenderim dhe Allahu Gjellëshanuhu edhe këto ajete na bëjnë të qartë rëndësinë e falenderimit ndaj të madhit Allah. Pra, ta falenderojmë me Elhamdulillah, ta falenderojmë me Subhanallah, ta falenderojmë me La ilaha illallah, ta falenderojmë me Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al-Azim, ta falenderojmë me Estagfirullah, edhe me shumë dhikr, edhe pun të mirë Allahun Gjellëshanu, sepse ne jemi të nevojshëm të falenderojmë Allahun. Ndërsa Allahun nuk ka nevoj për falenderimin tonë. Ai është Allah i plot fuqishëm, sundues me ne dhe pa ne, me falenderimin tonë, pa falenderimin tonë, me ibadetet tona, me mëkatet tona, Allahu është i njëjti. As nuk i shtohet pushteti, po as nuk i zvoglohet pushteti. Mirë po nëse ne falenderojmë, i krim i badetet, ndalëm nga ndalesat, ne jemi nga ta të cilët do të përfitojmë se Allah është i panevojshëm. Për ata Allah gjithë që në thotë, ja e juhen nas entumul fukara il Allah, thotë o ju njerës, ju jeni fukara për Allahun, ju jeni të nevojshëm për Allahun, e ndërsa, Wallahu huel gani el hamid, ndërsa Allahu është gani i pasur, pra nuk është i nevojshëm për falenderimin tuaj, nuk është i nevojshëm për punën tuaj, Elhamid, ai vetvetiu është i falenderuar. E nëse ne, o vëllezër të dashur, e kuptojmë obligueshmërinë e falenderimit, edhe e kuptojmë rëndësinë e falenderimit ndaj Allahu Xhelleshanu, e falenderojmë Allahun e lartëmadhërisëm, e adhurojmë atë me adhurim të sinqert, dhe ne e falenderojmë me të gjitha mirësi që ajna ka dhënë dhe ne e falenderojmë të gjitha shqisat tona, me fjalet tona, me shqisat tona, me zemrën tonë, me ndjenjet tona, me emocionet tona, atëherë le ta dim se ky falenderim ndaj Allahut është argument që ne jemi mirënjohës ndaj Allahut Gjellëshanu. Mirë po nëse ne nuk e falenderojmë Allahun, apo e falenderojmë pak, ose nuk e falenderojmë sa duhet, kjo është një argument që ne nuk jemi mirënjohës ndaj mirësive të Allahut Gjellëshanu. Për ata Allahut Gjellëshanu, në një ajet kuranor thotë kështu, Men amile salihan min zekerin e untha, wa huwa mu'min, nëse kush prej jush, qoftë mashkull ose femër, bën një punë të mirë dhe ai është besimtar, fele nuh je jennehu hajatën tajjiba, subhanallah, subhanallah. Shifni se sa mirësi du të na jep Allahu i lartë madhërishëm, nëse ne bëjmë vepra të mira, pra nëse e falenderojmë Allahun, adhurojmë Allahun si çdohet, Allahu thot, fele nuh je jennehu hajatën tajjiba, ne do t'i japim mirësit e jetës e kësaj bote. Pra të gjitha të mira që Allahu i ka dhuruar në jetën e dunjas, ty do të bëj pjesë të atyre, atëherë kur ne do të punojmë vepra të mira, do të largohemi nga të fëqia dhe të falenderojmë Allahun Gjeleshanu. Uale ne të zhjen nehum, e gjrehum bjahseni ma kanu i amelun, ndërsa në botën tjetër, ne do t'i shpërblem për veprat e tyre me shpërblimet më madhështore, pra të mundshme që Allahu Gjellëshanu i ka ruajtur për ne, atëherë kur ne do të adhurojmë Allahun siç duhet edhe do të falenderojmë atë. Mirë po, në të kundërtën, ju lutem, thamë Allahu nuk është i nevojshëm për adhurimin tonë. Allahu nuk ka nevojë, ne jemi të nevojshëm, edhe e pamë se nëse ne e falenderojmë Allahun, çfarë tha Allahu, do të na mbulojmë mirësitë e tij në jetën e dunjas, po ashtu edhe në jetën e ahiretit. Por nëse ne nuk e falenderojmë Allahun e lartëmadhërisëm, nëse ne nuk e falenderojmë Allahun e lartëmadhërisëm, pra nuk jemi mirënjohës as me zemër, as me fjalë, as me gjymtyr. Allahu na ka dhënë gjithë të mira
që ne ato t'i shfrytëzojmë për punë të mira. E nëse ne këto mirësi të Allahu Gjellëshanu i keq përdorim dhe nuk e falenderojmë, por se i keq përdorim, le nëse nuk e falenderojmë, po i përdorim për atë që Zoti nuk është i kënaqur me to, atëherë le ta dim se nuk jemi mirë njohës në të mirëve të Allahut, edhe për këtë mos mirë njohë ndaj Allahut, për këtë mos falenderim, kur ne nuk të takrim obligimin e falenderimit dhe Allahu Gjellëshanu, ta dim që si pasoj e mos falenderimit, do të pasojnë për ne sprova të ndryshme edhe në jetën e dunjas, edhe në jetën e ahiretit. Për atë, Allahu Gjellëshanu hu thot, pra, për ata që nuk e falenderojnë Allahun, apo e falenderojnë pak, le ta dim se Allahu i lartëmadhërisëm, pra, do t'ju dërgoj sprova që ata ta mësojnë dhe dim vlerën e mirësive dhe ta falenderojnë Allahun e lartëmadhërisëm. Allahu thot kështu, Dhalike bi enna Allah lem yeku mughayyira ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shifni se çfarë rregull e artë, ju lutem, sikur këtë rregull ta kuptojmë do të jetë shumë e rëndësishme. Thot Allahu, Allahu nuk e ndryshon një mirësi që ta ka dhënë. Vullutem vëllezër dhe motra të nderuara, ta kuptojmë këtë rregull. Allahu një mirësi që ta ka dhënë ty, asnjëherë nuk ta merr atë mirësi, përveç se nëse ti e largon nga vetja jote atë mirësi. Kjo liqi Zotit. Kjo liqi Zotit. Shifni edhe një herë. Dhalike bi enna Allah lem yeku mughayyira ni'me. Allahu nuk ta merr ti një nimet, en'ameha që ta ka dhënë, ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Derisa ata ta ndryshojnë atë nimet. E si ndryshojmë, si na merr Allahu të mirat, ju lutem keni kujdes. Nëse ne ato të mira të Allahut nuk jemi mirë njohës, nuk e falenderojmë, dhe ne ato të mira i keq përdorim, ne ka dhonë paret. Çfarë bëjmë ne me paret? Nuk e japim zekatin. Pastaj nuk ndihmojmë atë pare që ne ka dhonë Zoti. Pastaj e harxojmë në haram. Dhe Allahu do të na merr atë, kështu thot Zoti. Do të na merr atë. Por s'na ka marr ai. Ne jemi shkaktar që Allahu na merr. Pra nëse të humb një mirësi që e ke pas, dije që ta ka marr Allahu, ti je shkaktar që atë ta ka marr. Pse? Se nuk ke qenë falendërues ndaj asaj. Pra, ose e ke keq përdor atë, e ke shfrytzu për haram, ose nuk e ke kriju obligimin ndaj asaj të mirë që të ka dhënë Zoti dhe ai Allahu ta ka marr atë të mirë. Përndryshe, Allahu nuk ja merr askujt derisa ai ta keq përdor ose mos jetë mirë njohës ose mos ja jep hakun asaj të mire. Nuk është veç pasuria, por edhe shumë të mira tjera. Pra edhe njëherë, nëse të është marrë një mirësi, shkaktari marrë i saj je ti vetë, për çfarë? Se ti nuk ishe falenderues ndaj Allahut, ose nuk i krishe obligimet ndaj asaj të mire, ose e keq përdorëshe atë të mirë të Allahut. Po ashtu, nëse të duhet një e mirë, dhe ti nuk e ke, çfarë lipet për teje? Lipet falenderim për atë që e ke. Falenderoj Allahu për atë që e ke, garanton i lartëmadhërisëmi Allah që dhe ta plëtsoj edhe atë që ti nuk e ke. Wa inna Allah semiun alim, vërtet Allahu është semi, pra dëgjon gjithçka dhe din gjithçka. Për atë, vëllezër të dashur, ti friksohemi Allahu të lartëmadhërisëm. Të vëmë gishtin në kokë, të mbledhim mend dhe të jemi falenderus me shpirt, me zemër dhe me gjithë qenjen tonë ndaj Allahut. Të mledhim mend e mos ti keq përdorim mirësi të Allahu Gjeleshanu që në ka dhënë për të mira, e ne ti keq përdorim ata për të këqia. Në ka dhënë gjuhën të bëjmë dhikër Allahun, të bisedojmë, të flasim fjalë të mira, të pajtojmë njerës, po ashtu të bëjmë projekte të hajrit, e mos ta keq përdorim gjuhën tonë për shpifje, për përgojime, për nënçmime e kështu me radhë. Ne ka dhënë sy, vesh, duar që ti shfrytëzojmë për punë të mira, e jo ne ti keq përdorim ata. Atëherë kur ne do të keq përdorim, Allahu do të na i merr ato të mira. E nëse nuk ja jep ndonjë të mirë, pra neve ne jemi të nevojshëm që ne ta falenderojmë Allahun e lartëmadhërisëm. Për atë Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor thotë kështu: "Ma yef'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum." Allahu xhaleshanuhu nuk ju dënon juve, nuk ju bën azab juve për një të mirë që ju ka dhënë juve,
deri kur ju jeni besimtar të denjtë të devotshëm dhe e falenderoni Allah. Pra edhe një herë argument tjetër që Allah nuk na merr derisa ne jemi të përkushtuar me besimin ton, edhe e falenderojmë Allahun xhelleshanu. Wa kana Allahu shakiran alima, vërtet Allahu është vetë në vetveten e tij falendërues, po ashtu është edhe i gjithditur. Në një ajet tjetër kuranor Allahu xhelleshanu, duke na porosit neve që ta kemi frikë Allahut, të jemi mirënjohës me gjithë qenjen tonë dhe maksimalisht ta falenderojmë Allahun e lartmadhërisëm, Allahu thotë kështu: "Wa btagu 'inda Allahi rizqa wa'budu." Kërkonja rëskun, lipnja rëskun, vetëm nga Allahu Gjeleshanu, se në duar të Allahu Gjeleshanu është rësku. Wa abudu dhe adhuronja atër që në thot neve, nëse do një rësk, atëherë adhuronja Allahun, a adhurimi më i mirë Allahu Gjeleshanu është falenderimi i ti. Wa shkuru lehu, falenderonja Allahu Gjeleshanu, wa i lehi të rgjaun, pra nëse do një rësk, mirësi, ato vinë me falenderim ndaj Allahu Gjeleshanu. Edhe njerë, nëse ke ndë një nevoj, që ti je i nevojshëm dhe nuk e ke, ajo arrijet në thotë Allahu me qëfar? Me adhurim për kushtim në fe, dhe me falenderim. Por nëse ne kemi një të mirë, edhe në murë zotja të mirë, qëfar nuk kemi të mamë? Falenderimin. Filo falenderim Allahun, Allahu dhe ta këthene prapë. Për edhe të tjere që ju mungojnë, falenderoj Allahun, je i përkushtuar, Allahu do ta jep atë. Wa ilayhi turja'un, dhe për gjithçka që ju bëni, do të ktheheni te Allahu dhe do të vlerësoheni në bazë të veprave tuaja. Lutim Allahun e lartëmadhërisëm me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, ta na bëjë neve të bëj fëmijët tonë dhe mbar besimtarët musliman nga ata të cilët e falenderojnë Allahun xhalleshanu shumë me gjithë qenjen e tyre, me gjithçka që posedojnë, derisa Allahu të jetë i kënaqur me ne. Amin. Wa akhiru da'wana in alhamdulillah رب العالمين الفاتح